Transparency është një hapësirë televizive komunikimi me qytetarët, financuar nga projekti për një rritje dhe transparencës së qeverisë vendore, i mbështetur nga ambasada e Zvicrës në Tiranë përmes Lëviz Albania. Cikli i bisedave synon të përmirësojë shërbimet e ofruara nga administrata e Bashkisë Vlorë përmes rritjes së aktivizimit qytetar në identifikimin e problematikave, trajtimin mediatik të tyre me pjesëmarrjen e ekspertëve në fushat respektive, instalimin e një dialogu konstruktiv mes qytetarëve, administratës bashkiake, përfaqësuesve të jetës akademike, biznesit, medias, sistemit juridik dhe shoqërisë civile. Transparency është një mundësi që ju të prezantoni shqetësimet, është një mjet që synon të krijojë një orë shpesh të munguar mes zgjedhësve dhe të zgjedhurve. Përmes këtij emisioni dhe portalit Tiflet, ju, qytetarët e Bashkisë Vlorë, mund të bëheni efektivisht pjesë e vendimarrjes. Gjithçka që do të përcjellni dhe që do të verifikohet nga stafi ynë, përmes zbatimit të principeve të gazetarisë investigative, do të jenë referencë këtij emisioni televiziv. Një dimension televiziv që do të vendosë përballë bashkinë me komunitetin, ku do të kërkohet të evidentohet e vërteta dhe të diskutohen mënyrat e zgjidhjes. Nga 13 shtetori, çdo javë, në ekranin e televizionit 6 plus Vlora, ideuar dhe drejtuar nga Harilla Koçi. Përmirësimi vjen kur jeni pjesëmarrës, përmirësimi vjen kur denonconi padrejtësitë. Të dëruar të rishikues, ju përshëndes mbrëmë pra nga studio e emisionit Transparency këtu në televizionin 6 plus i Vlora. Vim në sot në emisionin e 5 të këtij cikli bisedash, që e kemi nisur së pari me kryetarin e Bashkisë së Vlorës për të vazhduar pasaj sipas problematikave me të ftuar të tjerë. Sot, sikundër dhe ju kemi njoftuar, kemi si temë diskutimi atë të importit të mbetjeve. Në fakt, duke respektuar në ligjërat të drejtë atë që ka parashikon ligji, është një përshtatje e ligjit të vitit të shtator vitit 2011 për menaxhimin e integruar të mbetjeve, i cili është përmirësuar, është dyshuar pranë 2013 për të ardhur me atë, me vendimin e para disa ditëve të parlamentit, që përshtati amendoi disa nënë të tij dhe e plotësoi me atë që aktualisht pra nga në terminologjinë e zakonshme quhet ligji i importit të mbetjeve, të paktën në mënyrën e transmetimit të bazbudgetimit në përditshmërinë tonë. Për të diskutuar rreth kësaj teme, ne kemi të ftuar zotin Sazan Guri, ekspert i njohur mjedisor. Mirëseret, zoti Sazan. Mirëmbrëma të gjithë qytetarëve të Vlorës. Kemi gjithashtu zotin Krashnik Lilaj, drejtor i Agjencisë Rajonale të Mjedisit. Përshëndetje të gjithë teleshikuese, përshëndetje panelin dhe jam shumë i kënaqur sot që marr pjesë në këtë emision për problematikat mjedisore dhe të kesh në panel profesorin Sazan Guri dhe zotin Robert Murataj, që ka dhënë kontribute shumë vite në qytetin e Vlorës nga shoqëria civile. Pra, ju njëdosisht bëdhe prezentimin e të ftuar të tretë, më kursyen të pak prezentimin, po unë disa të do ta bëj, është pjesë e etikës së emisionit. Pra, i ftuar të tretë i këti emisionit, i këti cikli pra, është zoti Robert Murataj, drejtor i Qendrës së Informacionit Arkus. Mirë erdhët në studio zoti Robert. Mirë se gjitha, përshëndetje, faleminderit për ftesën, urime për emisionin. Urime dhe realizimin 6+1 për realizimin e këtyre emisioneve, cikli shumë të mirë, të cilët ndikojnë në demokratizimin e gjithë jetës shoqërore në Vlorë. Dhe unë ju falenderoj pra për pranimin tuaj në këtë bisedë, në këtë panel që unë gjykoj që është i zgjedhur për problematikën që ka, për temën që trajton dhe sigurisht edhe për dimensionin që do të përcjell tek teleshikuesit. Atëre, pak ditë më parë, në fakt për i drejtojmë një në mënyrë instinktive, zoti Guri, pra pak ditë më parë, parlamenti, kuvendi i Shqipërisë, miratoi ligjin, ose më sakt, amendoi ligjin e 2011 për menaxhimin e integruar të mbetjeve, me disa përshtatje, atë që sikundër dhe e thamë më sipër, sot pra quhet ligji i importit të mbetjeve. Në këtë vështrimin tuaj, pra, ky ligj çfarë sjell, një panoramë shkurtër e asaj që sjell ligji në këtë fushë. Ligji është i importit, në fakt ligji është menaxhimi integruar i trajtimit të mbetjeve urbane ose menaxhimi dhe trajtimi integruar i mbetjeve urbane, i cili është ligji pra që thamë i 2011-s, 2011-s,
pas shumë vitesh, ka pas dhe ligje më të vjetra, si mbrojtje me disin 2002-shin, ka qenë një ligje tjetër menaxhimit të hedhurinave në 1907-ën, po si të qoftë, mori një qasje europiane, ku ligje europiane i mbetjeve u transpozua do të thotë që erdi si, po thuaj se si që është dhe në Europë. Ndërkohë që ne nuk kemi dot atë infrastrukturë, nuk kemi dot që ta qojmë ligjin me direktiva, me nene, me akte, apo me zbatime deri në aktet finale. Dhe ky ligj që erdhi edhe atëherë mbetje ishte, kështu që nuk ka ndonjë ndryshim midis ligjit mbetjeve të atëshme me ligjin e mbetjeve të sotme. Në fakt është në një lloj përmbetori, pra 5 vjet plot 5 vjet me pak ditë ndryshim. Ky ligj pra për shtatorin, a mendohet dhe vim te ky stad që jemi. Pra shtatori 2011 dhe shtatori viti 2012. Dhe ky ligj i menaxhimit mbetjeve të atëshme me perashtim të atëherë kishin 26 lloj mbetjesh të listës gjelbër, green list që quhen, që janë non hazardous, jo të rrezikshme, dhe vetë bota ka rreth 450 mbetje. Në fakt do bëjmë një krasim të ligjit të mëparshëm, okay, atë që është. Kjo do të jetë një panoramë. Okay, panoramë është kjo është. Panoramë që nuk ka përmirësim, po ka për mua ka ndryshim për ta përkeqësuar ose për të përshtatur ligjin për atë që duan të bëjnë. Në fakt ju këtë qëndrim e keni shprehur në vazhdimsi. Po kam shprehur vazhdimsi. Ne takim në do ta themi ku është tashëm nga 26 në 8 mbetje apo nga 8 dogana në 3 dogana apo nga neni 48 që ishte më i miri atëshëm dhe sot është përkeqësuar, do ta themi rrugës, pse është përkeqësuar neni 48? Gjithsesi është opinioni juaj, mendimi juaj. Është përkeqësuar apo është përmirësuar? Është çështje interpretimi. Do ta themi po. Patjetër. Atëherë, po pas të çamëm tek të ftuarit e tjerë, unë do të bëja të ditur pra të nderuar të shikues se emisioni transmetohet drejt për drejt në televizion 6+ Vlora, si dhe në radion 102.8 MHz, pra gjithmonë 6+ Vlora, dhe në live stream pra në internet për gjithë shikuesit që jetojnë jashtë Vlorës, në Shqipëri apo jashtë kufive të vendit tonë. Pra është një emision i cili përmes këtyre mundësive transmetimi mund të krijojë pa dhe ka krijuar realisht një audiencë të gjerë. Atëherë zoti Lilaj, po cili është mendimi juaj i shkurt lidhur me atë që thamë pra atere, opinioni im si qytetar i Vlorës, dhim dhe si funksionar publik, si drejtues i Agjencisë Rajonale të Mjedisit. Pasi se në këtë rast jeni po, sot jeni ftuar me cilësinë e drejtorit të Agjencisë Rajonale të Mjedisit. Mendoj se ky ligj i sill një zhvillim të qëndrueshëm për ekonominë shqiptare. Dhe duke ditur situatën sot që ne kemi një Shqipëri që po mbushet me mbetje, nuk po bëhet një riciklim. Dhe ne sot kemi vetëm landfilde, të cilat ne i depozitojmë këto mbetje dhe po flas për qarkun e Vlorës, ne nuk kemi një industri ricikluese, por këto firma që janë sot në qarkun e Vlorës që ushtrojnë aktivitet janë vetëm si përmarje që bëjnë grumbullimin dhe në gjeshjen e mbetjeve dhe ndarjen e tyre dhe i qojnë në operator të tjerë. Ka një trajtim po, të gjeshë të këtyre mbetjeve? Po, bëjnë vetëm grumbullimi dhe ndarjen dhe pjesën tjetër ato i qojnë operator tjerë ose bëjnë eksportin jashtë për të arë si lënë të parë më mbrapa duke paguar 10 fish për të bërë riciklimin, merret lëndë e parë dhe bëhet riciklimi këtu në Shqipëri dhe ky riciklim sjell një kosto dhe për produktin dhe për konsumatorin dhe kështu që kjo industria ricikluese dhe si përmarje ka nevoj për një mbështetje nga qeveria për të sill një zhvillim dhe për të sill sa më shumë të bëhen të vetë punësuar, të formalizohet, sepse është fakt sot që flasim, janë 35.000 të vetë punësuar në këto si përmarje. Në rangë vëndi, në shtatë vëndi. Në rangë Shqipëria. Dhe këta të vetë punësuar, pjesa shumë e vogël, rreth 5.000 janë të formalizuar, pjesa tjetër është informale. Dhe këto industri ka nevojë për një politikë që t'i mbështesi dhe të flasim me fakte. Sot Shqipëria ka ndryshuar dhe institucionet nuk janë më ato kohra që kanë qenë në 2013. Ne kemi sot që flasim Ministria e Mjedisit ka në 2014-ën ka ngritur dy institucione që janë shtyllë për mjedisi, që është inspektoriati shtetëror i mjedisit dhe i pyjeve dhe agjencia kombëtare. Ne kemi një institut i shëndetit publik, kemi institutin e fizikës bërthamore, të cilët që dhe agjencia kombëtare ka një laborator të certifikuar që mund të bëjnë monitorimin. Do kalojmë në këtë pjesë, do kalojmë pra në vazhdimin e bisedës.
Pjesa e doganave, ne kemi institucionet që janë fuqizuar, janë trajnuar dhe në vendet jashtë, janë vendosur... Pjesë e diskutimit të bisedës, zhvendosja dhe zbritja në detajet e kësaj natyre. Ndërkohë për pasit, kalujmë të iftuar i tret, pra të zoti Murataj, për përgjigjen shkurt dhe asaj që shtruam si për pra pse, e qëfar sjell ligji i ri për realitet në vëndit tonë, unë duhet të bëhet ditur për telekuesit, se mund të bëhem pjesë e kësaj bisede përmes një SMS, përmes një mesazhi, pra në numrin telefonik 067-28-1392 është një numër pra i afishuar në ekran. Po, zotin Murataj, cili është opinioni juaj? Në lidhje me ligjin që është miratuar së fundi, ose është rrimi miratuar e themi, ne si strukturë shikojmë në këndështrimi mundësie reale që kanë institucionet tona, që është në këto doganat apo institucionet mërturuse, ca si dhe sa kapacitet kanë ato për të bërë menaxhimin dhe për të bërë monitorimin e përpunimit të këtyre medjeve. Sa e përket ligjit, mendojmë që ligjit janë një pjesë e domosdoshme e funksionimit një shteti dhe duhet parë në këndështrimin nëse si zbatojt kërë ligjë. Pra, në këndështrimin ton nuk ka ligjit mirë ose të keqë, po ka zbatim të mirë ose zbatim të keqë. Sa e përket, të gjithë besojës e din që shkomen me disore dhe qeverisjes mirë, e cila ka se synim që të nëzisë zbatimin në praktik të tre shtuat ca, që është informimi publikut, disëmarë obligën me dimarje dhe aksesin drejtësi, ose sa kanë mundësi njëzit që të drejtojnë gjukatës të rrasë kur shkelen të drejtat dhe parimet temelore të demokracisë. Në rastin e këti ligji, mendoj që në nivel qëndror, ndoshta është bërë pjesa e konsultave me publikun, me grupet e interesit, me midisorët dhe me qytetarët e thjeshtë. Por në nivel lokal, mendoj që për pak, dhe pjesa e konsultive publike është një detyrim, nuk është një dëshirë. Detyrimi i përcaktuar vetëm komenda, por edhe nga ligji i pushtetit vendor, për të përfshirë qytetarët në vendimarrje, sidomos në vendimarrje mjedisore që kanë ndikim në jetën e qytetarëve dhe në mjedis, që krijon pra një impakt të caktuar dhe që ndikon në mjedis. Në këtë rast mendoj që në nivel lokal mund dhe duhet të bëjmë shumë për sa i përket informimit të njerëzve dhe marrjes së mendimit të tyre. Mendimi i qytetarëve është ndonjëherë decisiv për sa i përket zhvillimit e qëndrueshëm. Nuk mund të kemi zhvillim të qëndrueshëm nëse ne i përjashtojmë qytetarët. E para sepse kjo, si thua, i largon palët, qoftë pushtetin lokal, zyrtar publik, qoftë qytetarët, krijon pra një klimë mosbesimi. Atëherë, sepse prapë do të zbresim në detajet tjera të këtij kësaj pike. Duket se ju e shpalosët qysh në fillim pra qëndrimin tuaj, kuptohet që të tëftuaj të prezentohet dhe reflektohet një qëndrim i selektuar në bazisë të këndvështrimit të gjithë secilit. Një pyetje të shkurtër lidhur me atë që sa folët. A është gjithmonë publiku i aftë për të gjykuar në lidhje me një ligj specifik në rastin konkret për të ndryshim, për të përshtatjet ligjit në këndvështrimin tuaj? Pra, shkurt fare. A është publiku i aftë? Për mendimin tim, ne nuk mund të pra të gjykoj dhe të japi një opinion për mendimin tim. Gjitha struktura drejtuese zyrtar publik janë pjesë e këtij publiku. Çdo person i cili zgjidhet në një institucion të caktuar, çdo person, çdo deputet, çdo kryetar bashkie dhe çdo zyrtar i cili ka marrë miratimin që të jetë përfaqësues i një institucioni caktuar publik, është pjesë e publikut dhe vjen nga ky publik. Ne nuk kemi asnjë përfaqësues zyrtar me sa diun që të jetë me ndonjë nacionalitet tjetër veç se shqiptar. Do dua të them, le republiku të gjykojë, është i aftë ose jo. Ne nuk mund ta pyesim publikun vetëm në rastin kur kemi zgjedhje, në rast kur duhen votat, dhe në rast kur ne kërkojmë që të bëjmë një politikë caktuar pa e përfshirë publikun në vendimarrje. Përfshirja e publikut në vendimarrje është një detyrim. Qoftë i kryetarit të Sarosit dhe qoftë i ligjeve të cilat i ka miratuar parlamenti, i kanë miratuar këtarë fajsus qytetarëve. Dhe nuk mund të anashkaloj publikun në asnjë për asnjë lloj mënyre. Atëherë duket se zoti Guri po reagon pra në mënyrë instinktive ndaj kësaj pjese, po në rastin konkret, nga ajo që u shb në vitin 2013 apo minutat e para që qeveria mori pozicionin e saj të drejtimit. Dhe aty u tha që ne do ta shbëjmë atë që ishte vendosur përpara. Dhe tre vjetë që kaloi nga momenti që jemi sot aktual që për diskutojmë, publiku, ati që përfaqëson dhe zoti Murataj, asë nuk është marrë për asysh, asë nuk është informuar, dhe asë nuk është bërë pjesë e vendimarës që janë dy nenet shtyllat bazë të konventës Aarhus. Pra, kemi një konvent të shkelur, cilin ne kemi ratifikuar.
është i aftë publiku, pyetja juaj me drejtë. Publiku ndoshta nuk është shumë i aftë, por publiku ka intuit. Publiku jo vetëm që percepton, por publiku ndjen të mirën, të keqen. Bile ditët andaj tamam si një shkencëtar. Po kur themi publiku, atë futet edhe ekspert. Atë ky ekspert që u thirr vetëm gjest publike 3 4 5 prej tyre, u thirrën gjest publike në korrik të këtij viti që jemi. U thirrën edhe nga Zoti Rama në shator të këtij muaji sapo kaloi. Atëre kjo nuk quhet gjest publik. Gjest publike do të thotë që bëhet me të tre qytetet ku mendohet të futet ky mall, sepse ka ndikim, do kaloj me kamion, do futet, do vëj për kompani. Atë ka ndikim, do bësh minimumi një herë do bësh në të treja qytete. 1. Minimumi do bësh për çdo mësimi tuaj, cilat mund të jenë këto qytete, sepse në fakt qytetet Durrësi, Vlora, Durrësi, zona do të jetë Vlora, dakor, e këtyre me kryshe mirat ligji. Po pra, Durrësi, Vlora mund të jenë detare, mund të jetë një toksore, o kakavia, o kapësie, për shansi e ka. Atëre të kalosh... Në dimi tim ka, po, në regu, po, hyrja... Në regu, në regu, atëre, në tre qytete. Po, jemi ke konventa Arus. Pra, në tre qytete minimale, do është bërë djesë publike me qytetarë. Një, do është bërë djesë publike për gjollo i mbeti me grupe interesi. Ata që do amenin, edhe këta që e pësojnë. Këta mund të jetë komuna Kashar, mund të jetë një komunë ose autostrada e gjithë që e ndjen që i shtohet një tip mbetje ekstra, tjetër, një mbetim në ajër, shtes, ndotje në uri shtes, ndotje mbetje të plerave që formohen nga riciklimi shtes. Pra, gjithë të ndikime në tokë uj ajër, atër është e komunitet që është në pranë që do atë gjonde. Ky informim publiku nuk është bërë, asë pregatitet publikut, po asë thirjet e ekspertëve në këto 3 vjetë, që të paktën në kohën e qeverisës së mëparshme u pati debate 2 vjet ku televizionet bën rolin e oponencës, televizionet bën rolin e paraveqime. Tu s'pati televizionet më që ti me përshtim të tyre 2 javëve, tu nuk pati 3 vjet që diskutohesh një herë midis grupeve, kompanive, ekspertëve. Nuk kam thirrur, jo unë, po se po. Asnjëri ndanë nuk është thirrur që t'japi mendim. Kështu që mungesa e konventës, konventa Arus është shkelur kategorikisht. Dhe konventa tjetër është Bazel, e cila thotë, mbetjet riciklohen, mundësish minimizohen sa më shumë në burimin e ushqimit, mbetet edhe njerë, tja për fjalë, minimizohen, po Konventa Bazel është baza e transportit, është baza, Konventa Bazel është një qytet, si për edhe Hahus është një qytet në Danimark, umblodhë 192 shtete dhe venduan që pa se të bësh një vendimare, ti do të informosh publikun, do të formosh, orë do të bindësh publikun, do të bësh pjesë të marrë pjesë vendimarje, dhe që se s'bën një nga të dyja, publiku atë të qojnë gjyqë. Pikërisht, të s'ka bërë avësi, pra, të rediton. Gjithmonë i referohet trajtimit të mbetjeve në burim, që do të thotë... Kjo është bazën. Që do të thotë... Që do të thotë që ti do të ndash një mbetet e tua të vëndit tënë, një, do të riciklohë sa ma afë burimit, 2 km, 5 km, 10 km, sa ma afë burimit që mos kesh ndikime në transporte, në rrugë, në qytetet të tjera, pra, ti mund jesh nga Kashari, nga Tirana, së mund ta marrësh kompaninë ti ta qosh në Durrës, e të marrësh mbetjet ti qosh në Durrës e Tiranës, apo Durrës ti qosh në Vlorë, jo, do ta bësh ama këto janë dy porosit bazë të komendës bazë. Bazën e qytetit din gjithë në Zvicër, është mbetur ai 190 shtete, vendoi që këto mbetje transportohen në të mënyrë pam pam. Edhe është e vështirë transportosh, është e pamundur mbetje të rrezikshme, një se s'le Bazeli e duash ta bësh ti, vetëm nëse i fut sherozi, një të transportosh mbetje plera, dy këto janë edhe legjendë në ligje kemi ndaluar, po edhe sikur më të duash, nuk lejon Bazeli, është fantastikisht me procedura mi diku vetëm mesa e vetme gjë që fut vesh media atë nëse ti mësh mbetë që është listë e gjelbër nga 450 llojsh 300 janë të rrezikshme nuk le bazeli 160 të lejon në 160 në zëllëm 58 fillim e kundërshtuan pse odi zoti më nëspur 58 në çfarë në 58 në vitin 2010 2010 diskutimit të 2011 edhe fituam nga 58 26 bëm një logjik O zoti ministri, nga e diti që duan 58 në Shqipëri, se kishte edhe qime flokë dhe qime kali do vinin në Shqipëri, pa qen pa pato kompani që riciklonte qimet e kalit. E quan 26. Kta e quajnë 26 tet. Ku shtatë? Pikërisht kjo është deviza jon. Pikërisht kjo është ajo ngjelja e qefit në thonjza, që ti o do mësohesh ti qeveritar, të pyesësh ekspertin. Ora do vinë një ditë që do pyesësh mendimtarin, njeriu që di. Ne pak se punojmë edhe pa financa të duhura, sepse nuk ka më projekte Shqipëria, është e mbyllur komplet. Por edhe ku bëjmë ndonjë ndikim, po me kafe më vinë të japim, edhe pa kafe bile, siç krijuan këtu nga Tirana sot. Me ujë, po të vimë edhe po të japim mendim. Edhe ministrisë dhe unë falenderoj që jeni pjesë e këtij paneli. Do të them te pra, që ju zoti Sharsi apo ju zoti kryeministër, po të ngjitur me gotuj përpara do vinim të thoshim që s'mund t'ja bësh vendit këton këtë lloj dëm. Sepse jo se bën ai, se është njëri, ai ne jemi të mirë dhe ai është bruto ose kativëm. Ora, ashtu e ka menduar më bëjdo. Po, gabimi është, gabimi pëse s'ka pjotë më bëjdo, kaj. Zotikori, ju thoni,
dhe e konceptoni këtë ligj ose përshtatet me ligj si një dëm që i bëhet vendit. Do të thotë që kjo është absolutisht e vërtetë. Po pra, dëm shumë i madh. Është këndshëm i juaj, juaj, jo mësimi juaj. Po atë mendim i juaj. Kërkoj që zoti Lina ka një mendim tjetër. Po mirë, le të ketë mendimin, dakor po. E ulta them në mendimin tim pra. Pra as koti, sa këto mbetje. Ne i lë. Po pse do të besojmë? Ti s'ke menaxhuar mbetjet e tua, ma, 25. Mua do të thonë qeveria. Po, pa më çat, çat. Po jo ti si, më çat. Jo ti si individ. Po, po. Ora ti si qeveri më. Pse do të besojmë? Ja më jap, ja, e zëm të qeveri. Ti 25 vjet s'ke treguar vullnetin minimal për të menaxhuar mbetjet e vendit. Pse duhet besohesh ti do menaxhosh vetë edhe të tjerë? Atë kalojmë. Kurdo, kalojmë. Në momentin që ka pasur tek zoti Lila, 2013-ën që nuk u miratua ligji, ishte qëllimi sepse ishin skeptik për kontrollin nga institucionet shtetërore, ishin skeptik grupet e interesit dhe shoqëria civile. Unë mendoj se ka ardhur koha që ne duhet të kemi më shumë besim sepse institucionet shtetërore kanë arritur një nivel që nuk ka qenë në 2013-ën. Me trajnimet që po bëhen, me institucionet, me të gjitha kompanit që janë futur me studiot akredituara që bëjnë monitorimet. Kështu që ne duhet kemi shumë besim. Në dogana është rritur niveli i shërbimit. Janë vënë skanera për të kontroluar të gjitha mbetjet që do kalojnë. Edhe qofse dhe ato qofse janë mbetjet e rrezikshme nuk do lejohen. Dhe është një nga... që ministri vet e hodhi si ide që të bëhet autorizimi. Pra, ministri i mjedisit. Po, të bëhet autorizimi i shoqërisë civile, qofse edhe ata të kenë një autorizim dhe të shkojnë në gjitha këto industri ricikluese ose edhe në dogana të bëjnë verifikimin e tyre dhe monitorimin. Në fakt, ligji parashikua, kjo gjë është në fakt një subjekt politik që kërkoi me ngurmë që të përfshihet klauzola në ligj që të monitorohet pra momenti i hyrjes, në mos gaboj zoti Guri, i mbetjeve të importuara. Ndërkohë që procedura sipas ligjit është tërësisht pra e përcaktuar se si në çfarë forme do të lejohet, do të hyjë, do të kalojë pran dogan për të zhvendosur në ato vende ku janë dhe funksionojnë objektet e riciklimit. Domethënë 200 mijë tonë që vijnë në vit, ndajnë në tre dogana atje dhe shoqëria civile vit bëj roja atje, e të ruaj që këto 200 mijë tonë, pa jo loja bëhet për një grup më vëllai, për një grup caktuar që janë kubik, ai mund të jeli 2 tonë mbetë radioaktive apo 2 kg mbetë rrezikshme. Po pse çfarë do bëj shoqëria civile? O u çok shumë ta qen roje janë ta. Shoqëria civile kjo bëhet në tecet e Gjermanisë që del një monitor i madh dhe ato që jetë në xhak ai 200 mikron, ai është e mban që thjesht 60. Dhe kjo që është 60 unë kontrolloj me atë, me çka quhet këtu me celular, unë s'kam nga ato di, me ato celularat. Edhe kontrollon sa herë gjendja e tymit, niveli i ndotjes. Niveli i ndotjes. Kontrollon nivelin e ndotjes dhe jam aty pajisjes. Po pse ma qenë shalë jetit, 200 ishe norma nga Europa, orë dhe selenat të ambientalisë të thaj. Pra, në këtë rast që është elektronike dhe unë i kontrolloj në ku jam, bëj bisedë në ty. Po kjo, gjykoj që nuk do të thotë që përjashtojnë strukturat zyrtare, nga përgjegjësia. Përgjegjësia dhe shërbetet e strukturat zyrtare. Shoqëria civile ka rol të monitorues. Po pra, në këtë kuptim... Monitorues. Në kuptimi që ti e këtë monitoruar ndotjen, në OJAK, apo në UJ, apo në atër, atër shoqëria civile merë pjesë sepse kudo që ndodhe ka një tablet në vetëm. Nëse në momentin që ti duhet të jesh fizikisht atje më, ajo është pa mund, nuk ndodh, edhe bota nuk e ka kështu. Bota ka shoqëri civile kompetente vetëm për rastet që ti e monitoron në ekrane atë monitor. Dhe ti kudo që jesh, ja, më qepë, më pa me hapa atje, shikoj ndodhjen 220, norma e 200, ope bëja alarmante. Kështu po, që prezgjerje pjesëmarrje shoqëri civile në monitorimin, po unë të vete fizikisht, për s'dohë kurë, përëndë. Në këtë rast, kemi prap një reagim instiktiv të zotit Morataj, po bëtë fjarë për shoqërim civile, rolin të cilës i parashikohet pra në ligjin, në përshatjen ligjore që është bërë së fundi. Me të drejtë ju thatë që shoqëria civile është smenduar që të jetë, që të është monitoruse në këtë proces. Ja, të unë dohet të thosha, dohet të lidhe pak më gjërë. Së fundmi në një studim që është bërë përsa e përket strukturës së bashkimit Europian, edhe pse është një nga shtetet që ka qenë antare që në momentin që kuvent e Arusit është themeluar në qytetin Arus, Danimark, si ta dhe Zoti Guri, për sëri janë vërejtur dhe janë konstatuar shkelit dhe rëndat kuvent e Arusit, sidomos që të dhe tretë. Në Danimark? Në bashkimit Europian. Bashkimit Europian ka penguar shoqërin civile dhe ka penguar grupet e interesit për të bërë aksesin në drejtësi ose për të bërë ankimimin në rastet kur ka shkelje të dy
shtyllave të para, të drejtës informimit dhe të drejtës së pjesëmarrjes së publikut. Ka një provë negative në këtë rast. Kjo është një provë negative ku, dhe në rast ka janë caktuar se ku po, bashkimi i gjithë bashkimit evropian si institucion dhe nëpërmjet saj çfarë është bërë është favorizuar grupi interesi të përcaktuara, janë favorizuar bizneset e fuqishme të cilat prodhojnë kryesisht pesticide. Pa çfarë do të them? Do të them që gjithmonë do të ketë gjëra të tilla, do të ketë shmangje nga detyrimet qoftë gjendës Sarosit. Dhe drejt, por ajo që do të them është që në zhvillimin global që ne hasim sot, është e pamundur që ne të ndalojmë të çdo, si thua, zhvillim, siç është zhvillimi i fundit që është importi i plerave. Unë mendoj që ne duhet të fokusohemi shumë në cilësinë e ligjit dhe në zbatimin e ligjit, sepse ne nuk mund të marrim Bashkimin Evropian me të mirat e tij. Nuk mund të kërkojmë që të jetojmë siç jetohet në Gjermani, por në anë tjetër mos kemi asnjë lloj detyrimi dhe asnjë lloj përgjegjësie. Shoqëria civile sigurisht duhet që të jetë në rolin e ndërgjegjësuesit dhe edukuesit, por takon gjithashtu institucioneve që të ndërgjegjësojnë dhe ata qytetarët për të qenë të përgjegjshëm. Nuk duhet që të fokusohemi vetëm tek të drejtat, vetëm tek përgjegjësit. Dhe mendoj që në këtë rast ka dhe përgjegjësi të caktuara të cilat detyrojnë ndoshta dhe institucionet tjera që të marrin një mendim që është disi kontestuar. Ajo që duhet të them është që pjesa e konsultimit publike është dialog, është diskutim i hapur me njerëz të thjeshtë, të cilët mund të dinë gjëra që mund mos i dinë specialistët. Është thjesht mënyra se si ti e trajton një qytetar, një fermer, një banor. Është thjesht dhënia që jep atij rëndësi. Ti e pyet dhe ti e bën atë pjesë të diskutimit, pjesë të debatit, pjesë të çështjes. Në këtë mënyrë ti rrit besimin dhe ai bëhet jo vetëm palë me ty, por vetëm pra për rolin që ka dhe duhet të ketë. Qytetari në fund fundit nuk duhet të jetë vetëm një person i cili trajtohet si një opinion, zoti Murad, si të të edukojmë qytetarin që të pranojë betat e importit. Jo. Kjo çu them? Që të edukojmë qytetarët të jenë pjesë e tavolinës. Importi mbetjeve bëhet edhe në Maqedoni dhe ky shtet deri tani nuk ka pasur probleme. Kështu që dhe ne pse mund mos ta implementojmë dot? Gjermania është një nga vendet që parashikon dhe realizon importin e mbetjeve nga shtetet caktuara. Po. Dhe ne bëjmë eksport për mbetjet në Maqedoni. Në Shqipëri, eksport drejt çfarë lloj mbetjesh? Dakor. Ti përgjigjemi një nga një më. Po. Atëherë importin e mbetjeve bëjmë dhe ne drejt bën Maqedonia ose ne bëjmë eksport drejt Maqedonisë. Çfarë kategori? Po marrë nëse der. Çfarë mbetje? Në nivel që diskutojmë. Mbetje jo të rrezikshme. Paramandi, mbetje jo të rrezikshme, mbetje listë zgjedhur, green list si quhet. Por Amandi, kur dhe nga kufiri jonë për Maqedoniti, si nga Blaca, si nga Struga, apo nga ku e kemi në Nora, mi thash në Nora e tjera, dy ato, nuk shef më mbetje ti nga kufiri jonë në drejtim Shkupi. Absolutisht, sa po vi, para një javë, në Shkup. Që do të thotë? Që isha pikërisht për mbledhje të Bruxellit, po që bëhesh në Shkup, edhe mos e kemi në vend tjera. Me anë kontroli lartë shteti, ku unë jam pjesë aty, i jashtëm, dhe aty e pamë se si menaxhohesh koncepti i mbetjeve të vendit, pasanaj të mbetjeve. Atëherë, me të vërtetë ajo merr mbetje, po e ka arritur atë fazën e pjekurisë që riciklon mbetjet e vendit. Është ajo që themi neve. Mbasi të bëjmë zero mbetjet e vendit, mbasi të bëjmë 10 vjet eksperiencë pozitive me menaxhimin e mbetjeve të vendit, ulemi dhe flasim për mbetjet e importit. Se e ka dhe Gjermania, mbetjet. Për sa vjet është realizuar Maqedonia këtë? Po e ka realizuar ska Maqedoni nuk shikon kazan. Kenë shikon vetëm kazan të mbledh 1.7 metalik atje i ke plastikë pak. Po edhe Malizi, prandaj që nuk kemi selektimin. Edhe Malizi dhe Kosova dhe Maqedonia janë tre shtete me shqiptar dhe janë ndryshe nga ne. Janë për shkak të eksperiencës shtetërore nga koha e Serbit, nuk e s'kan si kjo. Po janë ish federatës jugoslave. Dakor, janë ndryshe nga ne. Palera pasat ka sjellë është mbetja importorët në vende me nivel ekonomik barabart. Francë, Itali, Gjermani, Belgjikë. Këto bëjnë shipment, që quhet transporti, mbetjeve, marrin dhe japin, por vendi me nivel ekonomik. Ndoshta nga një vend që është i zhvilluar, siç Italia, apo siç Franca, Gjermania, të sjellë në një vend të pazhvilluar, pavarësisht se quhet in development, në zhvillim e sipër, jo, i pazhvilluar më bëj, jo, sepse i pazhvilluar dhe ne kemi në vend të zhvilluar. Morë ti lërë ti ato diplomacia jo modi, që nuk thotë të pazhvilluar jemi, po të pazhvilluar jemi sidomos ndërtimi mendësor, ku ti ende sot nuk ke vend të çosh mbetet familjare. Tirana është e mbushur shara, është e patrajtuar, është gjysmë landfilli, sepse gazet nuk i mbledh dhe nuk vetëm sa i djeg ose nuk i mbledh, ujrat në toksorë që janë të dëmshme acide nuk i mbledh të kësaj landfilli, edhe është gjysmë landfill.
Vlora e ka ta hapur quhet. Në fakt do vinë tek Vlora tek pjesa e perspektivës. Mori e ka hapur dhe jet. Shkon në drejtim Sarandës, çaj ato i marë vunoje, dërmi e çet gjitha vijën. Po kemi një rast, kemi latillin e Bajkalit. Po mirë rreth. Është një provojë e re, duke qenë është një provojë e re. Sarandë, Sarandë ka se mund shkojë edhe marrësh larg atje, nuk bën kosto të mira ekonomike. Pra, ti ke 3-4 landfillde gjithsej në Shqipëri, që janë familjar, sepse duhet kesh me radhë, prandaj po e mbajnë dorë tani. Kur thoni familjar, zot thot familjar. Mbetet bashkiak. Po ndërkohë duhet kesh landfill, përmbetje inert, 1. Duhet kesh përmbetje industriale, 2. Përmbetje të rrezikshme, 3. Duhet kesh landfill përmbetje elektronike, më vete, 4. Duhet kesh për PCB-t. Ja të ke gjitha këtu. 5. Duhet kesh për vajra. Tajtim vajra, 6. Në fakt dhe vajrat me sa ti kanë një skenë. Është më vete këtë kimi, ja të këtë kimi. Merë do të më të këtë vajrat. Ja të këtë, kjo është familjar. Operator të lishtë. Pra mbetet familjar. Këtë kemi vetëm këtë, këtë kemi qerek, as gjusë. 1. Filon duhet kesh për vajrat. Duhet kesh për ato mjetët, më vete. Duhet kesh për mbetet të rezikshme. Duhet kesh për PCB. Duhet kesh për mbetet industriale. Për mbetet inert. Për mbetet organik. Duhet kesh kompostim. Pra, gjitha këto kanë ligje për se cilën, kanë dhe operacionin që është veprimi që ti e qanë. Kur ti nuk i ke këto gjëra, as ligje, ti ke vetëm të ligjin e këtu, të mbetjeve, nuk ke ligjin e mbetjeve të rrezikshme, që ka Europës, se kjo është i Europës, du t'jesh i sot. Atë ke ligjin e mbetjeve, nuk ke ligjin. Atë ligjin për menaxhimin e integruar të mbetjeve. Është vetëm pjesa e parë, sipas këtij. Faleminderit, ja ku ashtu 1. Ligjin e mbetjeve të rrezikshme ti nuk e ke ose e ke gjysmak, e ke pa të zbërthyer, dhe ke edhe ligjin e transportit, që ti e ke marr. Gjithë ligjin e transportit, Europa ka 110 faqe, ti e ke futur me një rjesh, e ke futur këtu. Një rjesh komandon gjithë ligj. Është të mëshme. Por me datë zoti Guri, me datë saksohet në ligj, saksohet në ligj. Jo, se po flet me që ndalohet importi i mbetjeve të rrezikshme. Apo jo. Po s'kam punë me mbetjet e rrezikshme, po them ka ligj me mbetjet e rrezikshme, që kur ta kur kjo këtu tash këtu. Ky riciklimi këtu ti. Të nxjerrë këtu lumin që është i rrezikshëm 2% për 2% mirë tar, 100 ton nxjerr 2 ton ky. S'ke kuçon. Atëherë pyetja ime është për drejtorin. Po, atëherë pyetja është thjesht. Erdhi mbetja, do ato kohë, le të vim mbetja. Bëri 3% mbetje plerë, që s'kan më vlerë. Bëri edhe 2% mbetje të rrezikshme. Mu përgjigj ku do i çosh. Faleminderit. E ciklit, pra ai. Po pse ciklit do bëre tash me inxhinier tash më bëre. Po vetëm inxhinier. Fakt inxhinieri i dy. Po po dy inxhinierë. Mbetje të rrezikshme do bëjmë kontratë me operator të licencuar që bëjmë grumbullimin e këtyre mbetjeve dhe do eksportojnë për azhësim. Kështu që kjo është e zgjidhur kjo pjesë. Po, pra, do të çojmë për azhësim. Edhe një ju lutem. Po, do lidhet kontratë me operator të licencuar që bëjnë grumbullimin e mbetjeve të rrezikshme dhe ata më pas e bëjnë eksport jashtë për rrezikshme. Po, paguhet një tarifë. Mbetjet spitalore, mbetjet pjesë e rrezikshme që kanë lumë, ky lumë. Ky lumë është i rrezikshëm. Ky përmban metalet të rënda, përmban gjitha larët, vajra, rolin e pajisjes publike dhe duhet të bëjë që drejtori me të gjithë elementet. Drejtori thotë konceptin e vet, që mund të jetë teori, që thotë të mbetë do kontraktohen me kompani do të çojë jashtë. Atëherë, marrim shembull arsenik. Ne kemi sot kompani që bën grumbullimin, po mbetje të rrezikshme, po mbetje spitalore ku çohen? Po po, mbetje spitalore qelqizohen, mbetje spitalore turbi i madh, u blen 8 autoklava, qelqizohen, inertizohen, 2-3 kompani që janë tamam si do drejtori që kanë një kontrat, e bën si edhe e bën më pak të rrezikshme, po të rrezikshme, po më pak se ç'është. Atë ku shkon? Ku shkon? Në Vlorë atje, në Dam, atje në Shar, apo ku do të në Vlorë? Ku do të në Fier? Ku duash ti? A eksportohet? Absolutisht. Absolutisht, më po se po them rastin e arsenikut, ku kam qenë supervizor. Shqyqy zoti kam qenë supervizor atje, kam parë edhe në Gjermani, edhe kam pak sa i ditur sot. Pse? Te arsenikti, kur doni të transportojmë pasi e bëm nga lënë 800 tonë, nëse marrëm në dy kullat arsenikut. Po kshu edhe Rubik, po kshu edhe Zhiva, Zhiva e Vlorës. Këtë do të jetë. Katër kemi. Po Zhiva mund të sinë provoj. O ti, ka pas disa projekte. Po bëjmë të punë. Aktualisht. Po lajmë ta kemi dy fjalë për Zhiva, ndikimi i Zhivës në pjesën. Po lajmë ta shikojmë rrugën e sotës. Nuk është më në ato përmasa të rrezikshme. Po pritet gjoba vetëm. Është rehabilituar zona. Atë gjobi se. Po ndjekim njëri tjetrin. Po një minutë, atë të katra ato tash, Vlora 1, Zhiv, Arseniku Fier 2, Rubiku 3. Të burrë një, Zhiva e Vlorës aktualisht është. Pardon, rrezikshme. Do të depresim po prapë. Për saktësim dhe për respektin të rishikues. Po çfarë saktësim po dëgjoj po. Do të thotë që kjo zhivti, 40 ton zhivti, u bë inerte dhe u varros aty. Sepse po ti ishe që to drejtori ose ky asenik nga 800 ton i lëndshëm, u bë 2400 ton, 1.3, u bë i ngurtë.
i rrezikshëm prap, po i ngurt. Cila është zgjidhja bashkëore? Po, atëherë çfarë bëri? Çfarë bëri? Po pra, uazuar nga partia bashkëore, se po flasin. Po që është ajo. Po flasin tani, po inxhinieri bën deduksione, nuk bën fjalën që ka mendimin inxhinieri. Do të thrasë jam në rolin e drejtuesit të bisedës, jam detyruar të gjitha këto mbetje, këto mbetje si Zhiva, si Arseniku, si Bakri në Rubik, edhe një katër tjetër, Bajza, të gjitha këto u bën nga të lëngshme. Pra u bën një masë ngurt, një masë ngurt. Po. Edhe nuk u quaj jashtë fare, se s'ka burr nëna. Ta pa gorta që është jashtë. Kemi atë që quhet dama, kemi damën në... Damë. Në... Po da, damba, një damë. Falë, damba në, në zonën e... Në zonën e... Quhet në CDF, Control Deposited Facilities, do të tonë... Okej, i referon terminologjisë zyrtare dhe një kosisë asaj... Nuk quhet damë, quhet CDF. CDF. Edhe arse një referon asaj që fa... Po për zyrtare, ku është zyrtare? Pra, dam para në nuk u quaj jashtë sepse janë ato kod bisedë. Pra nuk u quaj jashtë sepse bën saqimet e kod. Mbetë ku po bën apo bën një president. Kështu do vazhdoj. Do të një mundësi ndodhi. Po pra, kështu do vazhdoj që do vinë 200 mijë tonë, er 2% i ton 40 mijë tonë, se 2% e 200 mijë 4 mijë tonë. Atë 4 mijë tonë arseniku është 2 mijë tonë. Atë ti do bësh gjo vit tash ti. 4 mijë tonë do i varrosë në vendin tënd, do bësh toka bile arseniku për gabim. Po s'kemë ç'bëj, sepse pranoi Gjermani se duhet çosh 14 tonë. Arsenik, kështu gjendet rrezikshme në 2A. E do të vinë kur vapori të mbrinte nga Fieri, të mbrinte në Hamburger, do nisesh vapori tjetër dhe ka beton me vapori dhe bën të skishe lek banke. Atë ishte një zgjidhje e imponuar nga mundësitë e momentit, por gjithsesi edhe kjo, edhe kjo ti që do bësh 4000 ton, fakt 200 ton vinë. Në listën e Gjerbert janë disa nuk bëhet. 200 ton, 2% i don 4000 ton. 4000 ton ose do ta çosh jashtë, që është shumë e shtrenjtë. Atë po qenë se do ta çosh jashtë, se do drejtori kompanisë e ciklimit nuk i interesave, sepse kjo është lek i llogaritur kompanisë e ciklimit. Atëherë si ka mundësi që Beka mbetja një rrugë këtej, një bënde produkt, shkon prapë andej, edhe lëndë mbetë të rrezikshme që shkoi prapë andej. Atë si interesave asaj, nuk i dalë në Itali, në Gjermani, i dalë në Shqipëri, mirë krau vogël është i ulur i punës. Po këto të tjera që rrugë këtej, rrugë andej, mbetë të rrezikshme do shkoi prapë andej, më vete, që është shtrenjtë, është 5000 euro tonë, një mbetë të rrezikshme, pra nuk del kurrë kjo gjë. Zoti Murata, po mendimi juaj në këtë pjesë të bisedës? Unë mendoj që këto gjëra rregullohen me aktin ligjore, megjithëse do të jetë edhe zbërthimi që do të bëhet ligji, ky është një ligj. Ne kemi një draft ligj i cili pasish miratuar, është do të shikojmë se çfarë ndodh në praktik. Pse për këtë mbetje të rrezikshme është vërtet ajo që thotë zoti Guri, ka patur raste kur shumica e mbetjeve janë ngroposur, janë depozituar ndoshta edhe pa përpunuar fare raste. Ideja është që ashtu siç mund të dhe po bëhet tani importi i mbetjeve, sigurisht që do të bëhet edhe ajo që thotë zoti Lilaj, do të bëhet edhe eksporti këtyre që do të mbeten, ose edhe nëse jo, sigurisht që me ligj do të rregullohet. Ktu bëhet fjalë tani të mos të flasim për pjesën që vemi tim vetëm kundra, sepse zoti Guri më ka qoftë edhe tha që të mbushim mendin e qytetarit dhe edukojmë një pranë plerat. Nuk është pront edukimi qytetar. Ne të edukojmë në radhë parë institucionet publike, zyrtarët, që ata të zbatojnë atë përgjegjësi dhe detyrim që kanë. E kanë me ligj që të bëjnë informim publik, që me sa di unë nga bashkia e Vlorës dhe institucionet publike lokale është bërë shumë mirë, sa e përket informimit të qytetarëve, dhe njëkohësisht kohës detyruar që ka çdo institucion të kthejë përgjigje pra 10 ditë me ligjin e ri, por po çalojmë sa e përket mënyrës se si këto ligje, që janë ligje, mendoj unë të rëndësishme sepse ndikojnë me drejtësi shtatë zoti Guri ndikojnë në cilësinë e jetës së gjithë qytetarëve, duhet një konsultim me një rubrik, duhet një kohë ndoshta më e gjatë. Dhe mendoj që do të ishte më efikase që ky ligj të ngrihte për pak kohë, për sa kohë që njerëzit dhe qytetarët të bindeshin plotësisht që këtu nuk ka rrezik. Por nuk mendoj që përsëri, pra nuk jam në atë idenë që ne do të jemi kundër gjithçkaje. Në zhvillimin thash global është e pamundur që të jemi kundër gjithçkaje sepse do të pranojmë të mirat, pranojmë të këqijat. Jo është ideja, dhe nuk e thash vetëm për fjalën. Prezantuat më lart. Është diçka normale, është globalizëm. Nëse ti pranon që të jetosh më mirë, pranon jetë më komode, më të lehtë, pranon që të kesh më shumë të mira materiale, pranon që të kesh më shumë pajisje elektroshtëpiake, pranon që të kesh celular, të kesh makinë, do kesh natë. Pra niveli i zhvillimit përcakton dhe niveli i ndotjes, të mbetjeve që krijohen. Është e pamundur që ne të jemi pranë të tregojmë në pjesë kokforte gjithçka ta refuzojmë. Mendoj që duhet të jetë diskutimi, duhet që të jetë cilësia, duhet të jetë pra shoqëria civile, nuk është vendimarrëse. Dhe në fakt në këtë moment, përdesë jemi të shoqëria civile, unë do të sillim në studio opinionin e një kolegut tuaj, pra është eksperti Simo Ribaj, i cili na sjell një opinion për emisionin Transparencë.
Ligji për mbetjet që është aprovuar në parlament, ne nuk e shikojmë si shqetësim në lidhje me mbetjet tona, ajo s'ka lidhje të drejtë për drejtë me mbetjet tona, ajo është, a ishtë një ligj që ka të bëjmë me industrinë tonë të riciklimit dhe është një lëndë e parë për industrinë e riciklimit. Kjo s'ka asnjë lidhje me mbetjet tona. Lidhja me mbetjet tona është indirekte që do të mbaj këtë industri në punë dhe të shpresojmë që kjo industri të jetë e gatshme që të përgjigjet mbetjeve tona. Për ne problemi janë mbetjet tona. Ato që ne ditë për ditë shpërndajmë në natyrë, të paktën tani nuk digjen më në Vlorë, është një fitore e madhe kjo për shëndetin e qytetarëve. Është falë merita e bashkisë kjo që të kryetarit bashkisë. Por kjo nuk do të thotë se keqja ka mbaruar këtu, mbetjet tona janë kudo, në gjithë qytetin, në ajër, janë në det, ku përfundojnë të gjitha, deti jonë është këthyër në një sup plastike, nga mbetjet plastike, se gjithë të tjerat ne i vuajmë të gjitha mbetjet, po ato plastiket janë që janë më jetë gjatë, më fatë gjatë, që dëmtojnë më rëndë natyrën tonë, mjedisi. Plus ndotjet e tjera të qytetit që janë shumë të rrezikshme dhe ne për këto duhet të shqetësohemi dhe shoqëria civile e Vlorës dhe rrjeti shoqatave mjedisore të Vlorës Vizioni Gjelbër është i shqetësuar dhe i përqendruar tek menaxhimi i mbetjeve tona se si do të vazhdojë fati i menaxhimit të tyre që është folur që është janë marrë vendime nga qeveria në janar të 2017-s do të gjobiten kryetarët e bashkive nga xhepi i tyre për ata që nuk bëjnë ndarjen e mbetjeve në burim. Ky është shqetësimi jonë dhe ne për këtë jemi të prekuar dhe me këtë duam të angazhohemi, që sa më parë për krah pushtetit dhe për krah bashkisë dhe bashkive të Vlorës, të qarkut të Vlorës, të filloj sa më parë ndarje mbetjeve në burim. Ne si shoqëri civile kemi filluar atë, kemi pas projekte të mëparshme, të mbështetura nga ambasadat e huaja, po s'kemi pas asnjë mbështetje nga vendi. Dhe jemi të gatshëm që ato projekte të zbatojmë, të fillojmë me qytetarët, dhe qytetarët janë shumë të gatshëm. Kjo është ajo që unë dua të cilësoj, që të gjithë qytetarët e Vlorës, që ne kemi bashkëpunuar me ta, kemi anketuar, kemi testuar që të gjithë ata janë të gatshëm që të ndajnë mbetjen në shtëpitë tyre sepse e shohin dhe e shohin situatën e rënduar, ndërkohë e dinë dhe kanë të qartë që ajo është zgjidhja më e mirë e mbetjeve tona. Ti ndajmë në burim dhe ato shkojnë në destinacion dhe shkojnë në industrinë tonë të riciklimit. Dhe në qofë se ne me mbetjet tona do të plotësojmë kapacitetet e industrisë tonë të riciklimit që ekziston, atëherë ne mund të kërkojmë një revokim të këtij ligji, që kjo industri s'ka më nevojë për mbetjet e huaja. Ne përshëndesim lëvizjen e shoqërisë civile, sepse është një tregus i mirë për shoqëri civile shqiptare të pa mësuar me protestat, por me thelbin e protestës ne nuk jemi, nuk e shohim çështje, nuk e shohim problem. Atëherë jemi pas këtij opinioni të dhënë pra për emisionin Transparenc, nga ana e Simon Ribajt, është një personazh i njohur i shoqërisë civile në Vlorë. Thelbi i prononcimit të tij kishte të bënte me dy momente, pikë së pari me mbetjet reale, aktuale pra tonat, trajtetit të sotëm, dhe me atë se çfarë roli duhet ketë shoqëria civile në gjithë procesin e zbatimit dhe monitorimit të ligjit. Përpara se të vazhdojmë bisedën tonë, rikthehemi në një hapësirë publicitare.